Sot jemi mbledhur në këtë sallë jo vetëm për të kujtuar një ngjarje historike, por për të nderuar një moment që i dha kuptim vetë historisë sonë, epopenë e ushtrisë shërbimtare të Kosovës dhe rënien heroike të familjes Jashari në Prekaz. Kanë kaluar 28 vjet nga ato 3 ditë marsit që ndryshuan përgjithmonë fatin e Kosovës. Me 5, 6 dhe 7 mars 1998, një familje shqiptare vendosit të qëndrojnë në pragun e shtëpisë së vet përballë një ushtrie të tërë pushtuese. Por ato 3 ditë nuk janë vetëm një betejë në kalendarin e historisë sonë. Ato janë një mësim i përhershëm për vetë kuptimin e lirisë. Sepse ka momente kur historia nuk shkruhet nga numrat, nga fuqia ushtarake apo nga kalkulimet politike. Historia shkruhet nga vendimet morale të njerëzve që refuzojnë të nështrohen. Dhe në ato 3 ditë marsit në Prekaz, historia e Kosovës mori pikërisht këtë formë. Prekazi nuk ishte vetëm një fshat. Ai u bë altar i lirisë, ndërsa familja Jashari u bë simbol i ndërgjegjës dhe qëndresës së një populli të tërë. Mirë po historia aso që ndodhi në mars të vitit 1998 duhet kujtuar gjithmonë në tërësinë e saj. Forcat serbe nuk e kishin sulmuar Prekazin dhe familjen e Jashari për të herë të parë. Brenda pak viteve, këto forca ishin mësuar 3 herë kundër Jasharëve. 2 herë e para u zbrapsen, sepse në atë kohë nuk qëndronte thjesht një familje. Aty qëndronte një vullnet i pathyeshëm për çlirim. Herën e tretë, në mars vitit 1998, regjimi serb vendosi të përdorë gjithë makineritë e tij ushtarake kundër familjes Jashari. Rrethimi zgjati 3 ditë. 3 ditë rezistencë, 3 ditë heroizëm, 3 ditë kur burra, gra dhe fëmijë luftuan për lirinë e Kosovës. Në ato 3 ditë u dëshmua një vërtet e madhe e historisë njerëzore. Liria nuk është vetëm një ideal politik. Liria është vendim, vendimi për të mos u dorëzuar, vendimi për të qëndruar, një vendim për të sakrifikuar gjithçka kur dinjiteti i një populli është në rrezik. Në atë betejë 3 ditore ran 59 dëshmorë. Por nga ky gjak u ngrit një forcë që nuk mund të ndalej më, vullneti i një populli për liri i mishruar në ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Për familjen Jashari, ushtria çlirimtare e Kosovës nuk do të kishte marrë atë frymë të madhe që mbizotroi një popull të tërë. Dhe pa ushtrinë çlirimtare të Kosovës, Kosova nuk do të kishte fituar lirinë dhe pavarësinë e saj. Në Prekaz, Adem Jashari kishte thonë një fjali që sot tingëllon si një amanet për brezat. Vetëm një vdekje kemi në këtë jetë dhe një fjalë të mirë në gryk të pushkës. Në këto pak fjalë përmbledhet e tërë filozofia e asaj që ndodhi në ato 3 ditë, sepse aty nuk kishte vetëm armë, aty kishte besim, aty kishte dinjitet. Aty kishte një bindje të thellë se liria nuk është diçka që falet, por diçka që fitohet. Edhe Hamza kishte thonë një fjali me vendosmëri të madhe. Edhe Evropa po t'i hap dyert për ne nuk do ta lëshojmë këtë vend. Kjo ishte zgjidhja e tyre, të qëndrojnë, të luftojnë, të sakrifikojnë gjithçka për Kosovën. Madje edhe fëmijët e familjes Jashari u bën pjesë e asaj rezistence. Historia na tregon për kushtrimin vetëm 14 vjeç, i cili pranë trupave të rënd familjes së tij me automatik në dorë shkrepte breshri plumash kundër forcave serbe, sepse në familjen Jashari guximi dhe rezistenca nuk ishin vetëm virtyte, ato ishin mënyrë e jetesës, ndërsa liria nuk ishte vetëm një ëndër. Ajo ishte bindje, edhe atëherë kur çmimi i saj duhet paguar me jetë. Të dashur qytetar, në Prekaz me 5, 6 dhe 7 mars luftoi ndërgjegjja e një populli të tërë. Sot, 28 vite pas, ne jetojmë në një shtet të lirë dhe të pavarur.
Ama në këtë përvjetor, du ta kujtojmë edhe një të vërtet tjetër. Sot, kur bën përpjekje për të gjykuar luftën tonë shërimtare dhe rishkruar historinë tonë, kur në Hag po gjykojnë bashkëluftëtarët e Adem Jasharit, presidenti Thaçi, kryetari Veseli, Baci Jakupe Rexha, ne do të jemi të qartë për një gjë. Lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës ishte një luftë e drejtë. Ishte luftë për liri, për dignitet dhe për të drejtën themelore të një populli për të jetuar të lirë në tokën e vet. Kjo nuk është vetëm bindja jonë politike apo emocionale, kjo është e vërteta historike. Dhe pikërisht për këtë arsye, sakrifica e familjes Jashari dhe çdo dëshmor të Kosovës mbetet e drejtë, e pastër dhe pa negocueshme në ndërgjegjen e historisë sonë. Të nderuar deputet, i dashur Bacarifat, në këtë 28 vjetor, me respektin më të madh për qëndrimin e familjes Jashari dhe për vendosmërinë e tyre për qëndruar mbi çdo interes politik njerëzor, ju themi familjes Jashari është më e madhe se çdo post politik. Familja Jashari është një familje heroike e historisë sonë kombëtare. Ai përket ndërgjegjes së Kosovës dhe aty do të mbetet për sa kohë që do të ketë jetë mbi këtë tokë. Sot, në këtë përvjetor të epopesë së ushtrisë lirimtare të Kosovës, përulemi me respekt të thellë para sakrificës së Jasharëve. Mirënjohje dhe lavdi për luftën dhe heroizmin e familjes Jashari. Lavdi të përjetshme dëshmorëve dhe martirëve të Kosovës. Lavdi ushtrisë lirimtare të Kosovës. Faleminderit.